Njësia administrative e Velipojës në bashkinë e Shkodrës brenda muajit të ardhshëm do t'i nënshtrohet një investimi të rëndësishëm që do të bëjë operatori shpërndarjes të energjisë elektrike. Drejtori OSHE Shkodër Arman Zhuka tregon se me anë të këtij investimi do të bëhet shpërndarja e dy fidrave të nivelit 20 kV, ku preg çdo cep të plazhit. Në Velipojë jemi duke investuar aktualisht në shpërndarje e dy fidrave të nivelit 20 kV, ku preg çdo cep të plazhit të Velipojës, nga fillimi deri në fund. Pra gjithë aksi i plazhit të Velipojës, zona turistike, do të mbulohet me 20 kV të energjisë elektrike nga muaji i ardhshëm në vazhdim. Investimet janë parashikuar, do të bëhen shumica me punëtor të armë, pasi është më me interes për kompaninë, ndërsa me të tretë do të jenë shumë të pakta për arsyen e pagesave që kërkon pala e tretë që mund të marrë një investim për sipër. Këto investime ndikojnë drejt për drejt në uljen e humbjeve si dhe një furnizim më të mirë me energji elektrike. Shkodra do të jetë në vëmendje të OSHE-s për sa i përket investimeve për të ulur nivelin e humbjeve, bëri të ditur drejtori Arman Zhuka.